Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të dashur ndjekës, ja ku po takohemi sërish së bashku në kanalin Monitor TV. Këtë herë ju e shikoni që unë nuk kam asnjë gjë përpara vetes, asnjë flet, dua të flas direkte me ju. Dua të jap mendimin tim, qëndrimin tim në një kampanjë që unë po e ndjej se bëhet. Po të shikoni me detaje i gjërat, në për televizione, po mbahen disa intervista, po bëhen disa analiza për fituesin e këtij edicionit, Big Brotherit. Dhe shumica e analistëve, analizave që bëhen, fjalëve që thuhen, qëndrime që jepen, thuhen se Rozana Radi do t'jetë fituese. Dakord, jam shumë dakord që Rozana Radi t'jetë fituese. Por, çfarë do t'i duhej çmimi Rozana Radit? Për çfarë arsye? Unë mendoj, dhe të jemi sinqert gjithmonë t'i qëndroj asaj që unë e kam folë që në fillim të këtij spektakli, që ju jeni dëshmitar të këtij Big Brotheri, që në momentin që Gjesti nuk ishte në shtëpi, shtëpia ishte krejtësisht në gjumë, po me këto banor që janë tani brenda. Nëse Rozana Radi sot bën loj, apo Gerta Gixhari bën loj, apo Jozi bën loj, e të gjithë banorët bëjnë në shtëpinë të Gjestit. Sepse që në momentin kur hyri Gjesti, me gjestet e tia, me stilet e tia, me mënyrën se si ai u qas në loj, u anxori lojën të gjithë banorëve dhe i ringjalli, i riktheu në loj. Sepse banorët në shtëpi dëshironin që të flejnë, dëshironin të hanë, të pinë, të ulen në verandë, edhe të kalonin kohën kot. Po të kishin banorët lojën e tyre, aq të zjarrt, aq të nxehtë, nuk ma merr mendja që produksioni do të kishte fut në shtëpinë e Big Brotherit Gjestin, sepse nuk do t'i duhej një banor për të krijuar dinamika. Tani, Rozana Radi vërtet ka bërë një lojë të mahnitshme, vërtet ka patur strategji të shumta, vërtet ka patur lojë të madhe, por Rozana këtë lojën e ka bërë kur ka qenë krah për krah me Gjestin, kur ka lozur me Gjestin, publiku e ka dashur, i ka dhënë suport, e ka mbështetur në momentin kur Rozana ka lozur me Gjestin, dhe kjo vërtet duhet pranuar. Pa marrë parasysh që Rozana është e shkatët për të bërë diskutime, është e shkatët me argumente që do të thënë nuk i del dot para njëri dhe për këtë ja jap dorën, është e guximshme, është një super luan që me të gjithë banorët lufton dhe nuk ka nevojë për banor tjetër, por në këtë rast në Big Brother, unë mendoj që banori i cili ka dhënë shpirtin për të fituar një Big Brother është Gjesti. Gjesti po bën 6 muaj izolim. Tani po të më bëjmë ne një matematik, do rinte dot Rozana në 6 muaj izolim? Nuk do rinte dot asnjëherë. Por Gjesti në 6 muaj është përsëri freskët, është përsëri energjik, është përsëri i gjallë, bën përsëri loj, krijon dinamika, krijon diskutime, krijon ngjarje, krijon situata që të gjithë shtëpinë e mban aktive. Në një moment që Gjesti mund të shkojë në dhomën e gjumit të flej, apo mund të jetë më gjatë në dhomën e rrëfimit, banorët janë krejtësisht si të vdekur. Dhe për këtë gjë, unë mendoj që fitues i këtij edicioni të jemi të drejtë të gjithë, është Gjesti. Gjesti është një djalë 24 vjeç, i cili pretendon për të bërë një karrierë të madhe në jetën e tij. Mendoj që Rozana është e arritur, është e ndërtuar, është e suportuar nga vetja e saj për të gjitha gjërat më. Do të thënë, Rozana arriti famën, Rozana ka bërë hite, Rozana ka bërë këngët, Rozana ka bërë çfarë s'ka bërë në jetën e saj, ka arritur të realizojë të gjithë ëndrat që i ka patur. Dhe në këtë mes, unë mendoj që Rozana e fitoi Big Brotherin me dhuratën më të bukur që vllau i madh i dha. Dhe dhurata më e bukur në këtë pikë të jetës për Rozanën është fëmia, nuk është as Big Brother as asgjë tjetër. Dhe unë jam shumë i bindur që edhe Rozana vet këtë qëllim ka. Ndërsa në anën tjetër kemi Gjestin, një djalë 24 vjeç, një djalë që ka lënë shtëpinë e tij në moshën 18 vjeç për të siguruar të ardhme të ndihmoj familjen e tij, një djalë që në shumicën e rasteve thot unë këtu kam hyrë për familjen time, dhe një nën që qan jashtë Top Channelit edhe thot unë doja ta marr djalin tim sepse ajo si prind nuk ndjehet e realizuar dhe mendon që po përdorën të birin për të siguruar një jetë më të mirë.
Dhe për këtë gjë, unë mendoj që pa marrë parasysh kampanjës së madhe që bëhet, pa marrë parasysh mënyrën se si flitet dhe se si komentohet për një reality show, unë mendoj që ne duhet të komentojmë të drejtën si është. Pa ullur në asë një mënyrë Rozana Radin për artin që ka, për lojën që bën, për strategjit që ka përdorur, për hitet e bukura që na ka sjell, një femër që i ka kënduar femrës kur ne sot flasim për gruan që vritet, e Rozana këtë ka bërë para 20 vitesh, dhe tani mendoj që edhe Rozana është dakord në veten e saj që këtë Big Brother ta fitoj një djalë i cili është multidimensional. Gjesti, pa marrë parasysh që nuk ja kanë hap derën të gjitha të njerëz që Gjesti ka trokit, ai ka shumë talent. Gjesti ka bërë një lloj muzike që nuk e bën dot njeri, po të futeni në detajet ta dëgjoni. Gjesti ka një lloj energjie që skenës toni duhet ai artist. Me patjetër që i duhet, sepse ai e dhe skenën flak dhe skena është art. Artistët tanë nuk e kanë artin që e ka Gjesti, dhe këtë gjë ne duhet ta pranojmë. Gjestin në sferën e artistit mund ta shohësh me një artist botror dhe jo me artistët shqiptar. Dhe për mendimin tim, unë mendoj që një djalë 24 vjeçar duhet të suportohet në të gjitha mënyrat dhe duhet të shpërblehet me çmimin final për të gjithë lodhjen dhe mundin që ai kaloi aty brenda. Të paktën situatat e Gjestit Rozana nuk i ka patur, urrejtjen e Gjestit Rozana nuk e ka patur, mlefin ndaj Gjestit Rozana nuk e ka patur. Rozana ka patur vetëm lojën dhe sfidën që ka patur me Gerta Gixharin që në ditën e parë kur ka hyrë në shtëpinë e Big Brotherit dhe me banorët e tjerë, por urrejtje ta urrejnë me shpirt, ashtu siç kanë urryer Gjestin, Rozana nuk e ka patur në asnjë mënyrë në këtë lojë. Dhe për këtë gjë, pa marrë parasysh që bëhet kampanja, unë mendoj që Big Brother nuk është se ka vlerësuar gjithmonë intelektin, edhe pse për mendimin tim Gjesti është shumë intelektual. Jo se Gjesti është budalla, por një person që i kapën gjëra që në ajër, ai nuk është budalla, është shumë i zgjuar. Gjestit nuk mund t'i ikën gjë. Gjesti po të ishte person pa argumente, po të ishte person jo i zgjuar, po të ishte person i thjesht, Gjesti nuk do t'ia thonte Egli që në ditën e parë se ti ke ardhur për të pastruar veten tënde dhe se jashtë ke pak këtë, të ka prek kjo, të ka vrar kjo dhe ke ardhur tu të më nxjerrësh mua keq. Personi që nuk ka logjik, personi që nuk ka tru, nuk e logjikon këtë kështu. Dhe për këtë arsye, unë e kam studiuar shumë bukur lojën e Gjestit, e kam studiuar shumë mirë lojën e Rozanës. Tani nuk do të thotë se një personazh ka oratori dhe ka lexuar disa libra dhe është për të fituar Big Brother, jo. Unë mendoj që Big Brother është një strategji, është një reality show dhe Gjesti është personazhi i duhur për këtë reality show për ta fituar. Big Brother është një lojë dhe Gjesti bëri një lojë. Ju po ta vëreni qëndrimin e Gjestit në momentin kur Gjesti e merr diçka personale, edhe me njëherë i kthehet banorit i thot kujdes ama ne jemi në lojë, mos dil në personale. Kjo nuk kupton që Gjesti gjatë gjithë kohës lodhë në Big Brother, nuk është i vërteti, nuk është Gjesti. Gjesti mund të jetë i vërteti në mimika, në natyrën e tij, në energjinë e tij, në pozitivitetin e tij, por jo në budallalik, le të themi, jo në argumentet e tij. Unë mendoj që njerëzit të cilët kanë patur fatin të rriten në rrugë në një farë mënyre, janë njerëzit më të zgjuar. Po të futemi në histori, këto njerëz kanë bërë ndryshime në botë dhe realisht, për mendimin tim, unë mendoj që Gjesti është një super fitues. Tani do dua të them edhe diçka. Në debatin që Gjesti mbrëm ka patur me Eglin, kur thoni ju që Gjesti s'ka argumente, po të ishte Gjesti një person i paditur, Gjesti do acaroheshte më shumë se Egli dhe do fliste non stop mbi Eglin. Por çfarë bëri Gjesti? Gjesti e la që Egli të villet krejt, e la që ta nxjerrën Egli të gjithë të keqin dhe Gjesti foli shumë pak dhe i thonte shumë bukur që të lutem mos e ço këtë gjën deri në atë pikën ku shkuam herën e kaluar, të lutem mos e bëj. Dhe ai djali që s'ka mend, s'ka trun, nuk flet kështu. Tani edhe Gjesti ka shpirt edhe Gjesti mërzitet, po ai gjithmonë mundohet që të jetë pozitiv, sepse nuk i merr gjërat personale. Nuk i merr gjërat fundin e botës, por i merr gjërat në kuadër të lojës, i merr gjërat në lojë. Dhe kur janë në kuadër të lojës, ato aty brenda janë për një lojë.
Unë mendoj që Gjesti meritonte të ishte finalisti i parë, por edhe pse nuk u bë si finalisti i parë, sepse këtu ka interes tjetër, do me thënë janë votat, është polemika, është dinamika, sepse Gjesti në qoftë se do të shkonte si finalistin e parë, do të ndalej loja, nuk do të kishte energji, nuk do të kishte pozitivitet, sepse do të kishte arritur qëllimin e tij. Mënyra që ai nuk është finalist atë e mban më aktiv në lojë, e mban më energjik, e mban më me shpresë që unë të luftoj që unë t'ja dal të jem finalisti, dhe mendoj që Gjesti e meriton të jetë fituesi i këtij edicioni, sepse Gjesti është një artist në rritje, është një artist në ndërtime sipër dhe mendoj që kjo gjëja dhe ky Big Brother do të jetë fillimi i gjithë shkaje të vështirë që ai ka kaluar në jetë, në gjithë shka të bukur. Dhe kur e themi në gjithë shka të bukur, unë mendoj që ne kemi nevojë për artistë të rinj dhe Gjesti e meriton të jetë fitues i këtij spektakli, gjithmonë pa ulur imazhin dhe respektin ndaj veprës edhe të artit që ka dhënë Rozana Radi. Vazhdoni na ndiqni me subscribe në kanalin Monitor TV dhe jepni mendimin tuaj për këtë që unë shpjegova tashmë.